إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد Vazhdojmë me leximin e librit Sharh Sunnet e Imam Berbaharit rahimahullah. Jemi te pika 134 ku ka thon autori rahimahullah: Wa idha ra'aita ar-rajula yat'anu 'ala ahadin min ashabin nabiy sallallahu alayhi wa sallam fa'lam annahu sahibu qawli su'in wa hawa. Do të thon kur ta shohësh se njeriu i akuzon ose hedh akuza edhe shpifje për dokënd prej sahabeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dije se ai është pasues i, do të thënë, mendimeve të këqija dhe i epseve. Li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idha dhukira ashabi fa amsiku, do të thënë, për shkak, pra kjo në bazë të hadithit që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur të përmenden sahabët e mi, atëherë heshtni, pra mos folni për ta. Thot, qad alima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma yakunu minhum min az-zalali ba'da mawtihi falam yaqul fihim illa khayra. Do thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ditë për disa rrëshqitje dhe gabime që do t'i bëjnë ata pas vdekjes së tij. Mirë po, për sëri, për ata ka thonë vetëm fjallë të mira. Edhe thot, se ka thonë, gjithashtu, dheru ashabi, la te kulu fihim illa khajra, dhe më thonë, lërini sahabët e mi, për ta folni vetëm mirë. Edhe thot, wala tu haddith bishej imin zelelihim, pra mos folë për asgjë prej gabimeve ose rëshqitjeve të sahabëve, wala harbihim, as për luftrat mes tyre, wala ma ghabe anke ilmuhu, edhe mos fol për atë për të cilën nuk ke diturit, më thonë, lidhje me ndodhit mes sahabëve, wala të sma'hu min ahadin ju hadithu bihi, edhe mos e dëgjo askën që flet në këto tema, fa innehu la jeslemu leke kalbuke in se mi'te, sepse në qëfë se dëgjon, atëherë nuk do të mbetet zemra jote e shëndosh ndaj sahabëve. Pra në këtë pik, ka fol autori rahimehullah për sahabët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam dhe radhiallahu anhum, ata të cilët janë njerëzit më të mirë mas pejgamberve. Njerëzit më të mirë të këti umeti, dhe më thënë pas pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, s'ka dyshim se janë sahabët, kurse, si që kemi të regu ma herët, njerëzit më të mirë në përgjithsi, pa përjashtim, prej krejt njerëzimit, janë Ebu Bekri dhe Omeri, dhe më thënë pas pejgamberve. Pra pas pejgamberve në përgjithsi, njerëzit më të mirë prej njerëzimit, që mbetet pas pejgamberve, janë Ebu Bekri dhe Omeri radhiallahu anhuma. Edhe sahabet, Allahu subhanahu wa ta'ala i ka lëvdu në shumë ajete, i ka përmen në mënyrën më të mirë, si që është për shembull në ajetin was-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari wal-ladhina tabi'uhum bi ihsanin, dhe më thanë, ata pararendësit, ose që kanë ata të partë që kanë nxitu për të hyrë në islam prej muhaxhirëve dhe ensarëve, pra muhaxhirët dhe ensarët, të cilët parët kanë nxitu edhe kanë vrapu për ta përqafuar islamin edhe për ta përkrahur islamin. Edhe thot walladhina tabi'uhum bi ihsanin, edhe ata të cilët i pasojnë këta, do të thonë sahabët në mënyrën më të mirë, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Më thënë, ata janë, Allahu është i knaqur me ta, dhe ata janë të knaqur me Allahun.
dhe thot wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, edhe Allahu ka përgatit për ta gjennetën e për të cilat rjedhin lumenj. Dhe thot, në përgjithsi i ka përfshi në këta jetë, Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe më thonë të gjithë sahabët, se Allahu, duke të regu se Allahu është i kënaqur me ta, edhe duke të regu se për ata i ka përgatit gjennetet. Pra që dhe thot, se të gjithë sahabët janë të përgëzum se do të hynë në gjennet. Pashtu ka thonë Allahu, la yastawi minkum men anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, do të thonë nuk barazohen ata të cilët kanë dhënë dhe kanë luftuar përpara çlirimit, përpara, do të thonë para marrëveshjes së Hudejbijes ose përpara çlirimit të Mekës, wallahu alam. Nuk barazohen me ata që kanë luftuar ose kanë hyrë në Islam më vonë. Thot, ulaike a'vamu darajatën min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Ata e kanë shkallën më të lartë edhe më të madhe sësa ata që kanë dhënë, pra lëmosha, edhe kanë luftu pas, më pas. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, por të gjithëve Allahu u ka premtu më të mirën. Al-husna, dhe më thënë më e mira, që dhe thotë Gjenneti, dhe thotë si pas shpjegimeve që janë sunnet, se el-husna është shpërblimi më i mirë, që dhe më thënë Gjenneti. Dhe thotë se të gjithve, të gjithë sahabeve, Allahu u ka premtu se dhe t'i fusën Gjennet, mirë po kuptohet se ka dalim me styne, disa janë më të vlefshëm se disa të tjerë, por të gjithë sahabët janë të garantuar se do të hinë në xhennet. Pa dyshim se, si që thamë Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Aliu, pastaj të tjerë të prej 10 përgëzuarve me xhennet, pastaj, dhe më thonë, muhaxhirët janë më të vlefshëm e kështu me radhë, dhe thotë ka shkallë të ndryshme, edhe ata dalojnë në vlerë mes tyre, por më rëndësi është se të gjithë kanë vlerë të lartë në Islam, edhe të gjithë janë të premtu, të gjithëve u ka premtu Allahu se do t'i fuse në xhennet. Nuk ka dyshim se sahabët janë më të vlefshëm se të gjithë që vinë pas tyre. Edhe në qofë se ata që kanë ardhë më vonë, e kanë harxhu gjithë jetën në luft, për shembull, ose në mësimin e diturisë dhe në përhapjen e diturisë, etjera, etjera, nuk ka mundësi më mri sahabët asë njëherë. Këtë e kam thonë të gjithë djetarët e selefit, prej sahabëve dhe të më vëndshëm, edhe ka thonë, për shembull, Ahmed ibn Hanbel, dhe më thonë një fjalë të ngjashme, edhe gjithashtu Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhu anhuma ka thon mos i shani sahabet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se thot njëni prej tyre që kanë nejt një çast, një kohë të shkurt, do të thon me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, është më i mirë se sa ibadeti i juaj për 40 vjet. Do të thon edhe më mundun një ibadet të shumët, dhe thëtë edhe 20 vjetë, me vazhdu një badet, nuk mund është me mëri sahabët që kanë nejtë një moment me bashkë me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallem. Edhe kuptohet sepse nuk ka mundësi të arrihet ajo shkallë e luftës bashkë me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallem, ose qëndrimin në rësht me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallem, hijretin bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, duke pas parasysh kohën kur e gjithë bota ka qenë kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thënë vetëm me thon se je me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam ka qenë pra përfitim shumë i madh tek Allahu, edhe ka qenë vështirësi e madhe për në botë. Prandaj ajo shkallë edhe ajo vlerë që e kanë arrit ata
duke u shoqëruar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nuk ka mundësi askush tjetër me mri. Pastaj mos flasim për kuptimin e fjalëve të Allahut, për kuptimin e fejes në përgjithësi, ata të cilët e kanë marrë drejt për drejt prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj mos flasim për vlerën e ibadetit që e kanë bënë, do të thon ata që janë fal në safat mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam si imam. Etjera, etjera, dhe më thënë, nuk ka mundësi këto pozita të arrihen asë njëherë. Prandaj, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka thënë, la të subbu ashabi, pra mos i shani sahabët e mi, falew enfaqa ahadukum mithle uhudin dheheba, ma belaga mudda ahadihim, wala nësifa. Më thënë, që ose dikush për jush, jep lëmosh, ar sa kodra e Uhudit, nuk ka mundësi me mri atë që e kanë dhënë ata me grustat e tyre, me të dy grustat ose me njërin grust. Do të thënë nuk ka mundësi me mri vlerën e sakrificës edhe vlerën e ibadetit që e kanë bënë ata bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është dhuntia e Allahut, të cilën Allahu ja jep kujt të doje. Do të thënë Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i ka bërë padrejtësi askujt, në thot nuk ja le mangët shpërblimin askujt, por i jep, i dhuron edhe më shumë prej dhuntisë të ti, kujtë doje subhanahu wa ta'ala, du më thënë aty nuk mundet pra me ju përzi Allahut askush, edhe askush nuk mundet me kundrështu atë ndarje të dhuntisë të ti, dhe më thënë nuk mundet me kundrështu Allahun subhanahu wa ta'ala. Por, kupto, prap e përsërisim, dhe më thënë se kuptohet përse ata kanë arrit gjithë këtë dhunti, sepse në supet e tyre është bartë, dhe më thënë, pesha e madhe e vështirësive të ngritjes së fesë Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe më thënë, kjo fe pra nuk është diçka që ka merët ashtu si shkeleshko, të më thënë nuk është vetëm diçka që ka thuhet me fjalë, të më thënë është diçka e fuqishme, që ka për të vendosë dikund në një kohë ose në një vend, duhet mu vendosë me fuqi, me sakrificë të madhe. Edhe gjithashtu fillimi, pra kuptohet se fillimi i vendosjes ose i themelimit të kësaj feje që e ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala, ka qenë shumë i vështirë. Prandaj, vështirësit më të mëdha dhe sprovat më të mëdha i ka bartë për nga meri sallallahu aleyhi wasallem. Pastaj, janë sahabet e ti. Edhe ata janë që e kanë bajt në bisupet e tyre kitë pesh të randë, edhe u a kanë transmitu të tjerve. Dëmë thënë, gjithë jeta e sahabeve ka qenë mas për nga merit sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu ka qenë sakrificë. Dëmë thëtë edhe në kohën kur ka zbrit kjo fe, i ka zbrit për nga merit sallallahu alaihi wasallam, ata janë sakrifiku edhe janë mundu për ta përkra këtë fe. Pastaj edhe pas vdekjes për nga merit sallallahu alaihi wasallam, ata gjithashtu janë sakrifiku, kanë luftu dhe kanë dhënë gjithë mundin që është në mundësit njerëzore, madje disa çështje që janë, dhe më thonë, të paparamendueshme për njerëzit tjerë që i kanë bartë, për ta vazhdu transmitimin e këti mesazhi, dhe më thonë, edhe deri sa ka ardhë edhe deri të ne, në kohën, në formën, të pastër, ashtu si e ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj, nuk ka mundësi askush me imri në shpërblim edhe në vlerë, sepse, si ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush thret për një udhëzim, ai e ka shpërblimin e ati, do më thënë e asaj vepre që ai vetë e banë, edhe se cilit që vepron si pas ati udhëzimi deri në ditën e gjykimit, pa ju mangësu askujt shpërblimit. Më thënë, aqë sa merë shpërblim
edhe një tabiji që i ka bë veprat, të cilat i ka mësu prej sahabëve, aq kanë edhe sahabët. Pastaj aq sa merr shpërblim edhe tjetri që i ka mësu prej tyne, dhe më thënë aq marrin edhe sahabët, e kështu deri në ditën e gjykimit, kurse edhe të gjitha këto që i marrin sahabët, gjithashtu i merr edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, dhe më thënë nuk ka mundësi dikush me mërrin shpërblimin e tyre, asë njëherë. Duke e ditë këtë realitet, pra duke u bazuar në këto ajete, këto që i citum edhe tjera, që e përmenin vlerën e sahabeve, edhe besoj që kemi përmenin diçka prej kësaj teme dhe maherët në këtë liber, edhe në libra tjerë. Kjo tregon pse njeriu duhet murujt prej të folurit në lidhje me atë që ka ndodhë mes sahabeve. Sepse krahas gjitha këtyre, sahabet kanë qenë njerëz. Edhe ata kanë bë ijtihad. Të më thënë, ja, kur kanë pas mos marveshje, janë mundu për hirtë Allahut, në bas të Kuranit edhe sunetit për nga mirit sallallahu aleyhi sallem, ta binë gjykimin edhe përfundimin më të sakt, edhe kanë vepru si pas asaj që kanë qenë bindur së është e sakt. Prandaj, ata nuk janë ndryshe përveç se mes një shpërblimi ose dy shpërblimeve. Si ka thonë për nga mirë i sallallahu aleyhi sallem, kur përpiqet djetari për ta gjithë, dhe më thonë, gjykimin e sakt, nëse e qillon ka dy shpërblime dhe nëse gabon ka një shpërblim. Prandaj, ne jemi të bindur, kjo është besimi e ehlusunne vel gjemaa, atë që kanë shpjegu sahabet edhe, kanë bartë imamet e sunetit në gjdo gjenerat, prej të tabinët deri sot, se pra ne jemi të bindur se sahabet kanë qenë, veprat e tyne i kanë bërë me ijtihad, duke synu me arrit knatësinë e Allahut, më thënë duke synu të vërtetën, edhe se cili prej tyre është, ose që ka një shpërblim, ose që ka dy shpërblime. Prandaj, nuk lejohet me fol, dhe më thënë, me akuzun dhe njërin prej sahabeve për diçka, ose sahabet në përgjithsi. Por nuk ka dalim a akuzon një sahabi, dy, ose ma shumë, ose gjithë sahabet. Kanë thonë djetarët e selefit, kush e nënçmon njërin prej sahabeve, aje është zindik, dhe më thënë, i dalur prej islamit. Sepse e shojmë qartë se zinxhiri i kësaj feje është i lidhur prej të ne deri te krijuesi jon subhanahu wa taala. Do të thënë Allahu ja ka shpall ose i ka fol drejt për drejt Xhibrilit alayhi salatu wassalam, edhe ai direkt ja ka transmetuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka transmetuar te sahabet. Tash nuk kemi dyshim se deri këtu zinxhiri është plotësisht i fortë dhe i besueshëm, dhe më thënë, pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i zgjedhur i Allahut, nuk ka dyshim se është njeriu më i besueshëm, Xhibrili alaihi salatu wasallam, edhe që e ka marrë direkt prej Allahut. Dhe më thënë, ky është zinxhir i fuqishëm që nuk ka mundësi me pas dyshim të. Pastaj, prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kanë marrë sahabët, dhe të gjenerata tjera nuk ka kusht tjetër me transmitu përveç se sahabët. Prandaj, kurse edhe ata, nuk kemi dyshim se janë të besueshëm edhe besnik, por edhe të fuqishëm në transmitim. Dëmë thënë, e kanë mësu sakt atë që e kanë dëgju, edhe kanë ditë ta transmitojnë ashtu si e kanë marë. Edhe kjo, pastaj vazhdonë zinxhiri i transmitimit, më tutje deri në regjistrimin në për libra, edhe libra gjithashtu kanë ardhë me zinxhiret të transmitimit deri të ne. Por, përdu me sqaru, se ata të cilët i sulmojnë sahabet, du më thonë duan të akputin këtë zinxhir, që ne mos kemi ma bazë ku të bazohemi për këtë fej. Du më thonë ata të cilët i sulmojnë sahabet, prej momentit parë që janë paraqit, ata që i kanë luftu sahabet, edhe deri në kohën tonë, dhe më thënë ata janë njerës që duan të
asgjësojnë këtë fe, edhe të shkatrojnë. Më thënë që se bie kjo halk prej halkave të para, dhe më thënë, ose halka e parë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse kputet, atëherë na nuk mbetet mi besu as Kuranit, mos flasim për sunetin, edhe, dhe më thënë, nuk mbetet as gjë prej kësaj feje. Prandaj kanë thënë, djetartë, a i cili nënçmon një prej sahabeve, është zindik. Gjithashtu ka thonë Ebu Zura, kuptimi fjales ti është se neve Kurani dhe Suneti nga ka ardhë, nuk nga ka ardhë ndryshe përvecë se përmes sahabeve. Edhe ata janë dëshmitartë tonë që dëshmojnë se kështu ka zbrit Kurani edhe kështu ka qenë Suneti për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Atëherë thot se këta njerës të cilët flasin keq për sahabët duan të nej asgjësojnë ose të ti eliminojnë dëshmitarët tonë, kurse ata janë më parsor që të jenë të eliminuar dhe ata janë zindika. Edhe këtu ka përmen autori Rahimahullah, këtë, dhe më thënë, një hadith, që thët i dha dhukila ashabi, fe emsiku, dhe më thënë, kur të përmenden sahabët e mi, mos folni, mos flisni. Ky është hadith Hasan, thët Sheikh Rebia, hafidhahullah. Dhe më thënë, pra, kur të përmenden sahabët, mos flisni për me sulm, ose me nënçmim, për folën i vetëm të miren për ta. Kurse hadithin tjetër që e ka përmend, lërini sahabët e mi, mos thoni për ta asgjë përveç se gjërat mira. Ky nuk është hadithi sakt, është i dobtë, dhe mjaftojnë, më thonë, hadithet sakta, pra na nuk duam që vetëm t'i shtojmë argumentet, edhe ato që janë sakta dhe ato që nuk janë sakta. Ne nuk i përshkrujmë për nga merit sallallahu alaihi wasallam asgjë përveç asaj që është vërtetu se e ka thonë. Të më thonë, ky hadith me këtë tekst, dhe ru ashabi, la të kulu fihim illa khajra, dhe më thonë, lërin i sahabet e mi, për ta flitni vetëm mirë, nuk është i sakt, edhe pra nuk lejohet argumentimi me të. Këtu e ka thonë një fjalë që duhet të përkujtojmë diçka, ka thonë, qad alim an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma yakunu minhum min az-zalal ba'da mawtihi. Do të thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ditë se çfarë gabime do të bëjnë ose çfarë rrëshqitje do të bëjnë sahabët pas vdekjes së tij. Kjo çka do të thotë që e ka ditë? Do të thonë nuk ka mundësi me pas ditë ndryshe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç se me shpallje. Edhe nuk ka dyshim që diçka prej kësaj jështë shpallë për ndodhit që do të ndodhin pas vdekjes së tij. Mirë po me gjithat, dhe më thënë pasi e ka ditë me dituri sigurt prej shpalljes që i ka ardhë, se do të ndodhin këto që ka ndodhë, prapë për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka folë vetëm fjalë të mira për ta. Nuk ka thonë pra dhe një kritikë ose dhe një nënçmim për ndo njerin prej sahabëve. Prandaj kjo është ky është argument i fuqishëm kundër këtyre që mundohen mi nënçmu sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse pra ata pretendojnë se i gjykojnë këto ndodhi historike, si thonë disa prej atyre, thonë ne gjykojmë vetëm në pikpamjen historike kundër sahabëve. Kjo nuk është e saktë. Ata gjykojnë kundër sahabëve në pikpamjen e armiqësisë që e kanë kundër islamit. Se në pikpamjen historike, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka fol me shpallje, nuk ka fol prej mendjes së tij. Kjo është me ajet të Kuranit, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Në thënë, ai nuk flet nga mendja e tij ose nga epsi ti, për vetëm me shpallje që i shpallet, edhe lëvdatat që i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po edhe ma e rëndësishme se ajo,
ajetet që i ka zbriti gjithdijshmi, që e di të ardhmen edhe të kaluarën, edhe çdo gjë të vogël ose të madhe. Gjithashtu në ato ajete lëvdohen sahabët, prandaj ai që flet kundër sahabëve, do të thënë ka kundërshtuar Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ka thënë autori rahimahullah, pra si këshill, thot mos flit për asgjë prej rëshqitjeve të tyre. Dhe më thonë, thamë se ato që ka ndodhë me sahabeve janë burojnë nga ijtihadi, edhe ne, njëherë ne jemi të bindur, se normalisht dikush e ka qillu, dikush ka gabu për i tyre, mirë po të gjitha ta, si që thamë, janë mes të qenit me dy shpërblime ose me një shpërblim. Pastaj nëse mundohemi ne me gjyku, se kush ka qenë të drejt, pa pas dituri të mjaftueshme, pa pas njohuri për situatat edhe rrethanat e tjera e tjera, dhe më thanë gjykimi për ta është me të vërtet hyrje në diçka madhështore që është përgjithsi shumë e madhe për para Allahut. Prandaj ka thanë mos flit asgjë për rëshqitjet e tyre e asë për luftat mes tyre, pra mos më fol, sidomos mos më fol njerëzve, xhamatit, awamit, nuk lejohet mi tregu ndodhi se ky sahabi ka luftuar me këtë kështu me radh, sepse kjo nuk ju sjell aty në ndonjë dobi, vetëm ju ul respektin për sahabët, edhe gjithashtu i fut dyshimin në zemër për besueshmërinë e sahabeve. Prandaj nuk lejohet të flitet njerëzve për ato aspektet historisë. Do thotë duhet t'ju mësohet njerëzve ajo që është baza e fesë, edhe ajo që u bën dobi. Kurse të flitet për këto çështje, është vetëm shkaktimi i dyshimeve edhe i luhatjeve të muslimanëve në fenë e tyre. Por gjithashtu thot, as mos e dëgjo, as kënd që flet për këtë temë, dhe më thanë, si që janë khatibat edhe imamat e ndryshëm të kohës tonë, të cilët shumë i theksojnë këto ndodhi, edhe duan me këtë të i përkrahin, dhe më thanë, ato orientime që i kanë rafidit, edhe njerëzit me të vërtet që janë armiqët e islamit. Sepse, thët autori, atëherë nëse i dëgjon këto fjalë, në më thënë nuk do të mbetet zemra jote shëndosh. Kjo nuk ka dyshim se njeriu nëse ka respekt për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, atëherë pa tjetër se do të ketë respekt për sahabët. Në thëtë, mjaftonë fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se pra kur të përmenden sahabët e mi mos flitni, edhe fjalë tjera, do thotë ai që ka respekt me të vërtetë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk flet për këto tema, edhe i respekton sahabët. Edhe është për të çudit në kohën tonë si ka njerëz të cilët pretendojnë se bëjnë veprimtari islame, ose i quajnë ata njerëz islamista, dhe më thonë se punojnë për këthimin e khilafetit, ose pretendojnë se punojnë për gjihad, e tjera, e tjera, kurse kanë miqësinë më të madhe, e kanë me ata të cilët i sulmojnë sahabët, dhe thotë me rafidit, edhe me përkrasit e tyne, përshonë si që është Sejt Kutubi, e të tjerë, që e sqarum se ai që i sulmon sahabët, dhe më thënë e sulmon bazën e islamit, edhe do me shemb islamin prej në temel, dhe më thënë pasi e këputat halkën e partë të zinxhirit të transmitimit. Prandaj ka njerës të cilët sot pretendojnë se janë islamista, por në realitet janë anti-islamista. Dhe më thënë me këto veprimtari dhe këto dyshime që i fusin edhe i përhapin në mesin e njerëzve. Do thotë, këto janë çështje
të paluhatshme, të kuptueshme të islamit, prandaj nuk duhet mu mashtru prej njerëzve shka pretendojnë me emocione e tjera, thot kur të shihen se çfarë qëndrimi kanë ndaj sahabët e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, nuk bën mu mashtru mashtyre asesi. Edhe një pik tjetër do të përmendim, pikën 135, ku ka thonë autori rahimahullah, wa idha sami'ta ar-rajula yat'anu 'ala al-athari aw yaruddu al-athara aw yuridu ghayra al-athari fattahimhu 'ala al-islam. Pra kur ta dëgjosh një njeri se i postron ose i akuzon hadithet apo i refuzon hadithet apo do diçka tjetër dhe jo hadithin, atëherë thot ajo është, dhe më thënë, akuzoje islamin e ti, ose dyson në islamin e ti, wala të shukka ennehu sahibu hewa mubtedi, dhe më thënë, mos dyso se aja është pasuesi andjeve dhe është bidatxhi. Dhe thot, një njeri të cilit nuk i mjafton hadithi për nga merit sallallahu aleyhi vësallem, atëherë, qka me dyshu për ratë se aja është bidatxhi. Dhe më thënë, qofë se fjala e pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem nuk është e mjaftueshme për të, kurse Allahu është betuar në veten e tij madhështore, ka thënë kalla wa rabbika la yu'minun, do të thënë asesi pasa Zotin tënd. Pra Allahu betohet në veten e tij, kurse fjala e Allahut është e vërtetë absolute dhe edhe nëse nuk betohet, e kur betohet Allahu, pastaj e vlerësojmë gjithashtu, dhe më thënë, se në qka është betu për të tregu rëndësin e asaj për cilën flitet, thot, jo, pasha Zotin tënë, ata nuk janë besimtar, për derisa, hatta ju hakimu kefi ma shëgjara bejnahum, dhe më thënë, për derisa nuk të marrin ty gjykatës për grindjet që i kanë me styre, thumë me laje gjidu harajën, thumë me laje gjidu harajën fi enfusim mimma kadajte, wa yusallimu taslima, pastaj nuk ndjejn asnjë mos pëlqim ose mos pajtim në zemrat e tyre pas asaj që ti ke gjyku, por dorëzohen plotësisht. Atëherë janë besimtarë. Do të thonë, vetëm nëse e pranojnë gjykimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pasi ta dëgjojnë gjykimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mos të kenë zemër asnjë paknaçsi ose diçka, dhe më thënë, mos të kenë ndë një qështje që i brenë në zemër, mas gjukimit për nga mirit sallallahu alaihi wasallam, por të dorëzohen plotësisht, edhe të pranojnë plotësisht. Dhe më thënë, ai njeri që si ka këto cilësi, pra nuk është besimtar. Nuk ka dyshim se nuk është besimtar, pra nëse e refuzon plotësisht gjukimin e për nga mirit sallallahu alaihi wasallam, nuk është besimtar as pak, si që janë ata që quhen Kur'ani jun, dhe më thënë, pretendojnë se janë Kur'ani jun, dhe më thënë që e pasojnë vetëm Kur'anin. Se thonë, vetëm ajo që është në Kur'an është argument, kurse jashtë Kur'anit nuk është argument. Ata nuk janë Kur'ani jun, ata janë shejtani jun. Dhe më thënë, nuk e pasojnë Kur'anin, pa dyshim, sepse Kur'ani, nëse e lexojnë mirë dhe kuptojnë mirë, e shohin se aty janë urdhrat për ta pasur pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, siç është ky ajet që e përmendëm. Edhe ajetet ka thënë Allahu, ku ka thënë Allahu, "Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahaakum anhu fantahu", do të thonë atë që t'ju japë, i dërguari, merrni, dhe atë që t'ju ndaloj ai, largohuni prej saj. Gjithashtu ka thënë, feljahdheri lëdhine ju khalifune an emrihi, en të sibe hum fitne, au ju sibe hum adhabun elim, pra let ken kujdes, ose let ruhen, ata të cilët e kundrështojnë urdrin e ti, për nga merit sallallahu aleyhi wasallem, sepse atyna dhe të ndodhe një fitne, që është kufri ose shirku, ose dhe gjithashtu dhe t'i kape dënimi i dhemshëm. Po ashtu ka thënë Allahu, wa enzelna i lejke dhikra li të bejjine linnasi ma nuzzile i lejhim, dhe më thënë, ta zbritëm ty
Kuranin, që ti të asqarosh njerëzve se çka u zbret atyre, dhe thot, nuk ka dyshim se suneti për nga merit sallallahu aleyhi vësallem është shpjegim për Kuranin, i precizon ato që janë të përgjithshme, i veçon diçka prej asaj që është, du më thënë, më gjithë përfshirëse, më e përgjithshme, edhe i detajizon ato që përmenden, du më thënë, urdhrat e përgjithshëm. Shembul më konkret edhe më i përsëritur është çështja e namazit. Du më thënë, Kuran përmendet vetëm urdhri për namaz, kurse në sunet sqarohen kushtet e namazit, shtyllat e namazit, kohët e namazit, numri rekateve, numri namazeve e tjera. Do thot, çdo detaj është i sqarum në sunet. Kështu është për shumicën e dispozitave tjera të shëriatit, që në Kuran përmendet i përgjithshëm, kurse detajizohet dhe shpjegohet në sunet. Prandaj, nëse dikush e refuzon sunetin, ta dish se nëse refuzon përgjithsi, nuk është musliman, por nëse e sheh se nuk është i kënaqur me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk i mjafton hadithi ose gjen akuza për hadithin e sakt, atëherë ta di se ai është pasues i epseve edhe është bidaxhi, pra mos dysho në këtë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Yusikur rajulu muttaki'an ala erikatihi yuhaddathu bi hadithin min hadithi. Do më thënë, së shpejti, pra më, në të ardhmen e shpejt, do të ketë njerëz të cilët do të rinë të mbështetur në koltuqet e tyre ose të mbështetur në përjastak e kështu me radhë. U tregohet atyre një hadith prej haditheve, prej hadithit tim, edhe thot, bejnë na e bejnë kum kitabullahi azza wa jall, thot, ne kemi, dhe me këpërgjikues mes nesh dhe jush, librin Allahut të lartësuar, fema wa gjed na fihi min halalin istahlelnahu, dhe më thënë, ajo që është halal në Kuran, ne bëjmë halal, wa ma wa gjed na fihi min haramin istahramnahu, dhe më thënë, atë që aty e gjemë se është haram, atë e marim për haram, pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna ma harrama rasulullah mithla ma harrama Allah, do të thon ajo që e ka bën haram i dërguari Allahut është njësoj siguroje që e ka bën haram Allahu, do të thon nuk ka dallim mes nuk ka dallim mes gjykimeve që i ka shpjeguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sunetin e tij dhe gjykimeve të cilat i ka zbrit drejt për drejt Allahu në librin e tij. Sepse edhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është shpallje prej Allahut dhe nuk ka asnjë dallim mes argumentit të Kuranit dhe argumentit të hadithit. Nuk ka asnjë dallim përveç çështjes së bërjes ibadet me leximin e tyre. Do të thon leximi i Kuranit është ibadet, edhe përdoret, do të thon leximi i Kuranit është që është i ligjshëm në namaz, kurse hadithi nuk është i ligjshëm që të lexohet në namaz. Do të thon hadithet, kurse ajetet e Kuranit janë fjalë të Allahut me të cilat bëhet ibadeti, pra namazi. Përveç këti dalimi, nuk ka tjetër dalim. Dëmë thënë, në aspektin e ligjeve, gjykimeve, normave të shëriatit, nuk ka asë një dalim mes asaj që përmendet në ajet, ose asaj që përmendet në hadith. Prandaj një njëri i cili nuk e pranon gjykimin e sunetit, ajo është zindik ose bidaxhi. Si që janë, i përmendëm, dhe më thonë, ata që quhen Kur'ani jun, të cilët gjithë muslimant i kanë do qafira, dhe më thonë, ata nuk janë pjesë e umetit musliman.
Kjo është, mjaftojmë deri të kjo pikë. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.